Pas ditën e sotme në Galerinë e Arteve në Ferizaj u promovua libri Ferizaj në dokumentet osmane 1873-1912 të autorve profesor Ibrahim Gashi e Ajten Ardel. Ky libër përmbledh historinë e Ferizaj si një treve cila gjithmonë ishte me interes nga hulumtues, sidomos pas themelimit të qytetit ku dihet se ndërtimi i Hekurudhës ka qenë pikëthese. Shefi i kabinetit të kryetarit Albion Sherifi ka thënë se mbështetja e promovimit të këtij libri është në vigjilje të 150 vjetorit të themelimit të qytetit, teksa kjo vepër do t'i shërbejë më së miri brezave të rinj. Ferizaj vitin që shkoi shënoi 150 vjetorin e themelimit të qytetit. Nga 10 aktivitete kulture, artistike, monografike përkujtimore shënuam këtë përvjetor jubilar, veçse po në këtë përvjetor nisëm edhe punën në mbështetje me gjithë kapacitetin tonë për edhe veprën me karakter historik, dokumentar, si që është vepra që kemi para vetës. Qyteti ju në 150 vjet historisë të themelimit të tij, prodhoi e ishte arenë e ngjarjeve të shumta me karakter historik. Mjafton të përmendim luftën e Ferizaj dhe kuvendin e Ferizaj, gjerë tek epopeja e Jezercit, për gjykuar drejt i krijuar bindjen e plotë se Ferizaj ishte për gjatë shekujve pjesë e historisë sonë kombëtare. Edhe kjo vepër, që zë fillim në të shkruarit dokumentet e perandorisë osmane, fletë rrjedhshëm për ecurinë, zhvillimet, rritën e Ferizajt që nga sinonimi i saj të Hekurudha e deri tek rregullimet administrative shoqërore të kohës, gjë që dëshmohet plotësisht për rëndësinë që paraqiste për ekonominë, ashtu edhe rëndësinë shoqërore politike Ferizaj në perandorinë osmane. Zonja dhe zotrinë, komuna e Ferizajt dhe flas këtu edhe në emër të kryetarit komunës Ferizajt Agim Aliu, i dham mbështetjen e plotë hulumtimit të rinë botim të kësaj vepre, andaj edhe jemi krenar sot që breza që do të vinë pas nesh t'i lëm një trashëgimi të pasur, një vepër madhore të historisë sonë, si që është vepra që sot po promovojmë. Është një monument, moment i veçantë ky, sot sepse të tilla vepra nuk vinë shpesh, nuk krijohen me lehtësi, nuk hasen çdo fundi. Andaj dua që në emër të institucionit të komunës, në emër të kryetarit të komunës Ferizaj, t'i shpreh falënderimet më të sinqerta autorëve dhe bashkëpunëtorëve në këtë vepër, që Ferizaj t'i bën dhuratë punën e tyre studimore, që pa më të vogël dyshim do t'i shërbej breza për ndriçuar e gërmuar thellë në të kaluarën tonë historike. Recensantët e këtij libri, Skënder Lutfiu e Majlinda Misini, e komenduan përmbajtjen e këtij libri, teksa theksojnë se është bërë një punë e mirë. Vepra me titull Ferizaj në dokumentet osmane 1873-1912 është një vlerë shtuar në historiografinë shqiptare për faktin se vepra dhe studimet e mirë fillta mbi krijimin dhe zhvillimin e Ferizajt mbështetur në dokumentet e perandorisë osmane, pjesës së cilës ishte edhe Ferizaj, që nga themelimi deri më 1912 nuk ka pasur deri më sot. Andaj kjo vepër do të mbuloj këtë zvrastir dhe për më tepër do të shërbej si bazë mirë në të cilën do të mbështeten studiuesit e tjerë që mendojnë të rreken çështjeve historike në lidhje me këtë qytet të rëndësishëm të Kosovës. Megjithatë, nuk duhet harruar faktin se për Ferizajn ka pasur edhe në të kaluarën monografi, në ballë të cilave çndron pa diskutim vepra Ferizaj dhe Rrethina 1873-1941 vështrua nga pikpamja historike e autorit dr. Shaban Hashani, që është botuar në 1998. Sa i përket aspektit përmbajtësor, me kompetencë të plot profesionale, mund të konstatojmë që kjo monografi pasuron njohuritë tona në lidhje me themelimin dhe zhvillimin e Ferizajt dhe të tregës së tij, i cili sot është i treti për numrin e popullsisë dhe i dyti për nga zhvillimi ekonomik në nivel të Republikës. Sipas dokumente osmane të paraqitura në libër, megjithëse kishte pasur kërkesë për fëmijën e kazasë Ferizajt që në vitin 1902, statusi juridik i Ferizajt do ndryshonte vetëm në vitin 1919, koha të cilës fitoi statusin e kazasë. Konsolidimi i qytetit të Ferizajt shtronte gradualisht nevojën e ofrimit të shërbimeve si ndriçimin, mbajtja e rrugëve, mbeturinat, furnizimin me ujë dhe shtrirja e sistemit të ujësisë dhe kanalizimit. Sipas ligjit osman për organizimin bashkiak në provincat e miratuar në parlamentin e parë osman në vitin 1877, ofrimi shërbimeve të tilla do të ishte nën kompetencën e njësive bashkiake që do të duhet të krijoheshin në secilin cep të perandorisë osmane. Ndërsa autori i librit profesor Ibrahim Gashi tha se botimi i librit në bashkëpunim me autorën Ardel erdhi si nevojë dokumentimit të hulumtimit të historisë shqiptare. Motivi dhe arsyeja pse unë kam hyrë kësaj pune është në fakt përvoja ime e të qenunit fizikisht një tre herë me grupet të mëdha të studentëve nga Universiteti i Prishtinës në arkivin e Perandorisë Osmane, që në vitin 2015, duket se kemi bërë kaq pjesë, në vitin 2017 dhe 2018. Dhe
Që atyre vizitave, unë jam prit, jarëzakonisht mirë atje, po jo me shumë, po jemi prit gjithë studentët, gjithë pedagogët që kemi qenë, nga autoritetet e arkivit, dhe na është thonë që 500 vjetë të historisë e shqiptarëve ndodhen këtu, pra ndaj urnoni, dhe hulumtoni. Dhe duke analizu si historian pak më me kujdes këtë këshillë të tyre, kam po se historiografia jonë për periudën nga shekulli i 15, pra fillimi shekulli i 15, e deri në fillim të shekullit 20, pra periudën Osmane, krej studimet po thuj në njërë kogja dominante, kogja ekskluzive, i kemi bo mbi burime përëndimore. Dhe qka kemi raportu për pjesë në Perandorisë Osmane? Kemi raportu, kemi shkru histori duke ju referu konzujve ose diplomatëve përëndimore në Stambol. E tani shtruat pytja, si mund të shkruj dikush për historinë e Kosovës mas 300 vjetë, vetëm bi raportet e diplomatëve të huj këtu të akreditu, dhe jo mbi dëshmit që ka prodhu administrata dhe shteti i Kosovës. Pra është vetëm një dimension shumë i kufizu i informacioneve nëse i referuemi vetëm të huajve që ka thojnë për ne dhe jonë nga ato që ne i prodhojmë për ditë si dokumenta që sot na duken kur gjan, po pas 100 vjetë bëhen dokumenta arkivor historik, mbi cëllat du të më shkru historia. Ky libër nga të pranishmit u mirë pranua.